Të shikues të nderuar, mirëdita, jeni me edicionin informativ në portalin Preshava.com, ju njohim me ngjarje dhe aktualitetet ditore. Shqipëri Marifi dënon sulmin vandal ndaj autobusit me udhëtar nga Kosova. Shqipëri Musliu mori pjesë në 21 vjetorin e rënjës së heroit Ismet Jashari, komandant Kumanova. Bujanoc, Alternativa për ndryshim kërkon përgjigje mbi shpenzimin e parave të taksa paguasve pushteti Hesht. Kryetari i komunës Preshevës Shqiprim Marifi denon sulmin vandal që është bërë ndaj autobusit me udhëtar nga Kosova që po lëviste nëpër territorin e Republikës së Serbisë. Në reagimin e tij thuhet: Në orët e hershme të mëngjesit afër qytetit Krushevës, ishte sulmuar autobusi me udhëtar nga Kosova që po lëviste nëpër Serbi drejt Gjermanisë. Shqetësuar rreth këtij lajmi, dënojmë ashpër këtë sulm dhe gjithë sulmet vandale të këtij lloji nga ana sulmuesve serb. Kërkojmë që rastet e tilla të mos përsëriten më dhe sulmuesit dalin para drejtësisë. Gjithashtu kërkojmë edhe nga faktori ndërkombëtar ndërhyjnë në këto çështje dhe të ketë siguri dhe lëvizje të lirë nëpër tërë territorin e Serbisë. Pasi lëvizja e lirë është esenciale për gjithë popujt dhe paraqet perspektivën e integrimit në Bashkimin Evropian, shkruan kështu në reagimin e tij kryetari i komunës Preshevës, Shqipri Marifi. Kryetari i Lëvizjes së Progresit Demokratik Shqipri Musliu mori pjesë në 21 vjetorin e rënjes së heroit Ismet Jashari, komandant Kumanova, gjatë ditës së dëshmorëve të brigadës 121 Kumanova. Kryetari i LPD-s Shqipri Musliu mori pjesë në 21 vjetorin e rënjes së heroit Ismet Jashari, komandant Kumanova, ditës së dëshmorëve të brigadës 121 Kumanova. Musliu shkrua në Facebook: Ideali lidh familjet tona, ideali po e mban dhe do ta mbaj këtë lidhje. Homazhe në kompleksin e dëshmorëve në Kleçk dhe zbulimi bustit të Kumanovës në Javor. Ai është i gjallë, ai është në zemrat e tona. Ismet Jashari, komandant Kumanova. Dëshmorët janë vetë liria e vendit, lavdi për jetë e mot, shkruan kështu në rrjetin social Facebook Shqiprim Musliu. Është organizuar edicioni i dytë i shkollës verore Luginë Summer School 2019. Ligjëruesi i ditës së parë ishte profesori universitar Ali Pajaziti me temën Rimendimi i ekstremizmave, shekulli 21 në fokus. Organizua edicioni i dytë i shkollës verore Luginë Summer School 2019. Në programin e hapjes për pos pjesëmarrësve dhe ligjëruesve, orën pjesë edhe përfaqësuesit komunal Preshevës e Bujanocit, kryetari i Këshillit Nacional Shqiptar dhe përfaqësues të tjerë të organizatave jo qeveritare. Çfarë dallon këtë edicion nga i kaluari është lloj-llojshmëria e pjesëmarrësve sipas organizatorëve, meqense këtë vit ishim pranuar dhe aplikues nga treve të tjera shqiptare jashtë dy komunave tona, pra nga Republika e Kosovës, Republika e Shqipërisë dhe Maqedonia e Veriut. Ligjëruesi i ditës së parë ishte profesori universitar Ali Pajaziti me temën Rimendimi i ekstremizmave, shekulli 21 në fokus. Gjithashtu përgjatë kësaj dite, sipas organizatorëve pjesëmarrësit kishin mundësi që të prezantoheshin dhe të njoftoheshin në mes vete. Unionet studentore të Luginës Preshevës në Shqipëri, Maqedoni dhe Kosovë organizuan edicionin e dytë të Luginës Summer School. Komuna e Preshevës përmes zyrës për tri, kam bështetur financiarisht këtë projekt shumë të rëndësishëm për trit e vendit tonë, thot kështu koordinatori i zyrës për tri, Altim Boriqi. Unionet studentore të Luginës Preshevës në Shqipëri, Maqedoni dhe Kosovë organizuan edicionin e dytë të Luginës Summer School. Komuna Preshevës për mezyrës për të rinj kam bështetur financiarisht këtë projekt shumë të rëndësishëm për të rinj të vendit tonë. Në kuadrë këti eventi, koordinatori zyrës për të rinj Altim Boriqi me kryetarin e parlamentit studentor të Universitetit Prishtinës Edon Ishori dhe musafir të tjerë morën pjesë në Luginës Summer School, ku pranuan për dhurata kryeveprën e Gjergj Fishtës, Lahuta Amalsis, si shenjë falënderimi për mikpritjen vllazërore. Urojmë që projekte të tilla me pjesëmarrës nga vise të ndryshme shqiptare të ketë sa më tepër në vend. Alternativa për ndryshim në qytetin e Bujanocit ka shpreh shqetësim mbi shpenzimet e mjeteve buxhetore që janë
para të taksa paguesve të komunës së Bujanosit, mjetet të cilat APN dyshon se janë keq përdorur. Në bazë të informatës e lëshuar për opinion nga Alternativa për Ndryshim, administrata komunale e Bujanosit, përveç se nuk i është përgjigjur me kohë pyetjeve të bëra nga APN lidhur me kërkesë mbi shpenzimin e mjeteve materiale disa sektore, pra në kësaj administrate, administrata komunale i ka kthyer përgjigje gjysmake në vetëm 2 nga 5 pyetjet sa gjithsej i ka parashtruar APN. E reagim pse po hesht komuna. Kanë kaluar 3 muaj që kur administrata komunale në Bujanos nuk ka kthyer përgjigje në adresë degës Alternativës për Ndryshim në Bujanos, në lidhje me kërkesën mbi shpenzimet e mjeteve materiale disa sektorëve pranë kësaj administrate. Duke u bazuar në ligjin mbi çasjen e informacioneve të rëndësisë publike, Alternativa për Ndryshim kishte kërkuar nga administrata lokale informacionet për cilla me dëshmi bazike mbi shpenzimin e mjeteve të reprezentacionit nga ana e kryetarit komunës, shpenzimin e mjeteve për derivate nga vetura zyrtare, shpenzimin e mjeteve për zyrën për tri, shpenzime për media dhe dhënat për numrin e të punësuarve me kontratë në vepër. Vetëm për këto dy të fundit, Alternativa për Ndryshim kishte marrë përgjigje gjysmake nga ana e administratës lokale. Nërse në shkresin e dërguar në muajin qershor, në adresë subjektit ton politik, kryeshefi i AL, kishte pohuar se së shpejti do të pasojnë edhe përgjigjet e tjera. Por kaluan 2 muaj shtesë dhe se përgjigjet e tilla mungojnë. Madje administrata lokale ka kaluar të gjitha afatet ligjore, andaj APN nuk i mbetë tjetër përveç se drejtën e vet ta kërkojnë instancat të tjera, gjë që mund bart pasoja financiare për komunën, në rrasë edhe më te refuzon transparencën e informacione dhe dhënje dokumentacioneve. Pasojt e shkeljeve që vinë nga vetë komuna, pastaj mund qojnë edhe në blokimin e gjiro logaris, e cilë këtë vit nuk është këndjelur asë një herë si shduhet. Përveç aspektit ligjor, linde dhe pyetje që jetër në heshën administratës së Bujanosit. Boneset e tila, mos kanë të bëjnë me keq përdorimit kryera apo me tentimin bulimit të tyre. Vetëm përgjigje dhënave me dëshmi adekuati do të ishte këto dilema, në të kundërtën mund të ekzistoj gjithnjë dyshimi bazuar. Andaj, përgjigjuni, nuk ju presim më, thuhet në reagimin e Alternativës për Ndryshim, Dega Bujanoc. Në kuadër të programit Partneritet Evropian me Komunat, Komuna Bujanocit në vitin 2013 ka përfituar mjetën vlerën prej 157.000 euro dedikuar për blerjen e pajisjeve të nevojshme për transfer stacionin. Që nga ajo periudhe, deri më sot dhe për kundër shumë premtimeve dhe mjetëve shtesë të ndarë nga trupi koordinues dhe buxheti komunal, transfer stacionin Komuna Bujanocit nuk është në funksion. Për kundrazi, është mbuluar nga bari dhe mbeturina. Kryetari Komunës Bujanocit Çep Kamberi në vitin 2017 pati deklaruar qëllimi ynë është që sa më shpejt fillojmë me realizimin që transfer stacionin ton, ta vëmë në gjendje që të fillojmë me veprimtarinë e vetë. Janë duke kryer punët e ndërtimtarisë dhe punët e infrastrukturës. Mjetet janë dedikuar nga trupi koordinues, ndërsa qëllimi është që punët në transfer stacionin të kryhen deri në fund vitit 2017. Nga jo periudhë, ky impiant për riciklimin e mbeturinave akoma nuk është në funksion. Ky projekt është pjesë e planit regional për menaxhimin e mbeturinave të rrethit Pëqinjës dhe të kontribuojmë për mirësimin dhe mbrojtjen e ambientit jetësor, sikur si në Bujanoc, po ashtu edhe në të rrethin. Qysh në dhjetor të vitit 2018 kanë skaduar gjitha afatet e premtuara nga pushteti aktual në Bujanoc për vënjen në funksion të transfer stacionit. Në qershor të vitit 2017, kryetari i Komunës Bujanocit pati deklaruar se prej që punën e ndërtimtarisë përfundojnë deri në fund të 2017-s. Po në qershor 2018-s, Kamberi pati deklaruar se transfer stacioni do të fillojë së funksionuari brenda një muaje. Edhe përkundër afateve lartë përmendura, montimi i pajisjeve të riciklimit ka filluar në prill të vitit 2019 dhe ka përfunduar brenda një periudhe jo gjatë, por aty ka ngecur gjithçka, sepse sot edhe sot e kësaj dite, edhe pse për vitin 2019 nga buxheti komunal janë parapar mjetet të dedikuara, transfer stacioni Bujanocit nuk është në funksion, është mbuluar nga bari dhe dal nga dal edhe nga mbeturinat. Të ndërruar të rishikues, ishte kjo e tërë se përket edicionit informativ për ditën e hënë, ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë, Miruta Kofshi.